Festivali filmit për 20 tetor ka hedhur dje shortin për 12 zhanret e ndryshme të filmave, që do të prodhohen nga studentët shqiptar në këtë event të filmit me metrazh të shkurtër. Rezultatet paraprake të të cilit pritet të shpallen ditën e diel në orën 19 në qendrën Ten, pikërisht 20 tetor pas hedhjes së shortit. Zhanret me të cilat do të punojnë krijuesit e rinj janë komedia për vjetor dhe ditëlindje, komedie zez, detektiv cop, fantazi, film për femrat, horror, dokumentar, musical ose western, romance, science fiction, superhero dhe thriller suspense. Organizatori festivalit, Robert Aliaj, rrëfen se nga 18 grupe që kanë marrë pjesë fillimisht në këtë garë, ndoshta vetëm 8 prej tyre mund t'i përmbyllin me sukses projektet filmike, pasi është e vështirë të shtjellohet një projekt filmik vetëm brenda 48 orësh. Tring Digital është media partneri i këtij festivali, që ndihmon të rinj për të ecur përpara në rrugën e kinematografisë dhe më konkretisht për të promovuar talentin e tyre në filmin me metrazh të shkurtër, për para kolegëve, kritikës dhe publikut.